Nxënësit të shkollës nënvjeçare Kuran Maneku në qytetin e Patosit kanë mundësi të ndjekin mësimin, por edhe aktivitetet sportive në mjedise të rehabilituara, fal investimit të Bankers Petroleum Albania. Shkolla e cila ndodhet në lagjën 29 Marsi, e shërben çdo vit 277 nxënësve, nga klasa e parë deri në klasën e 9. Investimi i Bankers Petroleum Albania përfshin rikthimin e gjelbërimit dhe funksionimin sa më të mirë të aktiviteteve sportive në shkollë. Njërisi e kësaj shkolle janë mjedise të përshtatshme për zhvillimin e kompeticioneve të ndryshme sportive ndërmjet shkollave apo aktiviteteve të ndryshme. Sipërfaqja totale ku shtrihet shkolla e Kuran Maneku është rreth 6600 metër katror. Bankers Petroleum Albania, ne kujdesemi për komunitetin.